Korea is proof that history matters, but that history alone does not decide destiny. And perhaps nowhere has this truth been illustrated more. Korea është dëshmi se historia ka rëndësi, por e vetme historia nuk e vendos dot fatin. Ndoshta nuk ka asnjë vend tjetër ku kjo e vërtet ilustrohet në mënyrë kaq mahmitse sa në këtë gadishull. I njëjti popull, e njëjta kulturë, po ajo histori, e megjithatë ndarë nga sisteme rrënjësisht të ndryshme. E këto janë dëshmia më e thjellët në tokë se fatet e kombeve nuk marrin formë thjesht nga aty ku zën fill, por nga zgjedhjet që bëjmë gjatë rrugës. Një Kore u shndrua në simbolin e ripërtëritjes përmes hapjes demokracisë së qëndrueshme dhe inovacionit. Tjetra u kthye në emblem të territ përmes izolimit, sundimit të forcës dhe frikës. Ky për mua s'ka qenë kurrë veç një mësim abstrakt, sepse përgjatë një kapitulli të dhimbshëm të historisë së saj, Shqipëria ishte Korea e Veriut e Europës. E megjithatë, sot ajo po ecë në një tjetër rrugë, një rrugë jo e lehtë, e papërsosur natyrisht, por thelbësisht ndryshe. A path of institution building, a path of democratic modernization, a path toward the European Union. Një rrugë ndërtimi institucionesh, modernizimi demokratik, një rrugë drejt bashkimit evropian. Ne në rrugtimin ton po tregojmë se institucione demokratike mund të ndërtohen, edhe kur historia thot se është e pamundur, dhe se një vend, dikur kufizuar nga izolimi, mund të përkufizohet nga aspirata. Although far geographically, South Korea feels deeply close to countries like mine, through its reminder. Kjo është vetëm një prej arsyeve pse për mua është kaq kuptim plot të jem këtu në Seul. Edhe pse gjeografikisht larg, vendesi im i ndjen kaq afër Korenë e Veriut përmes kujtesës se madhështia nuk ju rezervohet vetëm atyre që lindin me fat. Mund t'ju përkas edhe atyre që guxojnë të rindërtojnë, që zgjedhin hapje në vend të frikës, vendosmërinë në vend të dorëzimit dhe optimizmin në vend të fatalizmit. Ndërkohë që ne mbylleshim pas mureve tona e këndonim këngë revolucionare të majgjepsur nga revolucioni kulturor i Kinës dhe bënim luftë imagjinare kundër amerikanëve e sovjetikëve, në këtë kontinent diç krejt tjetër shpalosej që as mund ta shihnim e as na lejohej ta dinim. Japonia po rindërtonte veten për të marrë formën e një mrekullie industriale. Korea e Veriut po shndronte varfërinë në precizion inxhinierik. Singapori po vërtetonte se një qytet pa asnjë burim natyror mund të shkëlqente mbi ato kombe të bekuara me çdo avantazh të mundshëm. Tajvani, Malajzia, Tajlanda, secili prej tyre shkruante kapitullin e vet, me kushtet e veta e me zërin e tij. Shqipëria i ndau rrugët me Kinën, pikërisht kur Deng Xiaoping nisi të shpërbënte atë ortodoksi ideologjike vetëm me një fjali që aso kohe na tingulloi si heretike. Nuk ka rëndësi se shëngjyrë është macja për aq kohë sa kap miu. Shqipëria i mbeti besnike doktrinës. Kina zgjodhi pragmatizmin dhe historia eci me Kinën. Ndoshta gjëja më e jashtëzakonshme nga të gjitha është se këto vende, pavarësisht dallimeve të jashtëzakonshme në kulturë, në sisteme, histori e tradita politike, gjetën rrugën të ndërtojnë diçka së bashku. Organizata e vendeve të Azisë Juglindore nuk lindi nga njëshmëria, lindi nga kuptimin se bashkëpunimi është më i fuqishëm se sa përballja dhe se në fund të fundit pragmatizmi sfidon ideologjinë. Edhe Kina më vonë gjeti vendin e saj në këtë bashkëbisedim, jo më si eksportuese revolucionit të përhershëm, por si pjesë e arkitekturës origjinale të aftë për të përthithur kompleksitetin pa rënë në peshën e tij e as duke jetuar në një parashikim konstant të rënjes së palës tjetër. Doja që e gjithë kjo urti që leadershipi akumuloi në këtë pjesë të botës të mund të shërbente pjesës sime të botës si një burim përullës dije për mënyrën se si duhen lundruar dallimet, jo si arsye për konflikte, por si
fuqi ekuilibri në interes të ndërsjellë të përparimit dhe mirëqenies për çdo shoqëri të përfshirë. Ka një thënie koreane që e dëgjova dhe që më pëlqeu shumë. Pas shiut dhe u forcohet. Ka pak vende në botë që e mishërojnë më mirë këtë se sa Korea. Këtu, vështirësitë nuk e zbutën tokën në vend, por e bën më të fortë me vendosmëri kombëtare, e po kështu dhe me krijimtari. Ka patur privilegjin që të bëhem mik me Min Suk, një prej arkitektëve më të mëdhenj të kohës sonë, vepra e të cilit admirohet jashtëmase dhe që po kështu po kontribuon edhe për projekte në Shqipëri. Përmes kësaj miqësie, jam kujtuar se edhe vendet që i ndajnë kontinente mund të hasen ndonjëherë me sfida çuditërisht të ngjashme. Si e ruajmë identitetin, ndërkohë që përqafojmë transformimin, si e ndërtojmë të ardhmen pa humbur thellësinë e kujtesës sonë. Si i zgjidhim problemet urbane, shoqërore e njerëzore, duke parë rrugët tona të ndryshme përmes syve të së ardhmes së përbashkët. Ndonjëherë, në mënyrë të pabesueshme, një mendje krijuese nga një anë tjetër e botës mund të vijë të hedhë dritë mbi përgjigje për pyetje që mendonin se ishin vetëm tonat. Me kalimin e viteve, qoftë si kryetar bashkie apo më vonë si kryeministër, kam mësuar se leadershipi ka shumë më pak të bëjë me sigurinë, saq pretendojmë shpesh. Rrallë ndodh që të ketë të bëjë me rehatinë e përgjigjeve të qarta. Shumë shpesh ka të bëjë me të ecurit përpara, me dije të papërsosur, duke pranuar dyshimin, duke mësuar në mënyrë të vazhdueshme dhe duke gjetur sërish kurajën për të vepruar, sepse leadershipi vërtet nuk i përket spektatorit që gjykon me rehati në distancë apo atyre që preferojnë mos veprimin kur përballen me një sfidë që i tremb. Ju përket atyre që hyjnë në arenë jo sepse janë të sigurt që do të dalin fitimtar, po sepse guxojnë shumë. Në botën tonë sot, kur shpesh komentet bijnë më lehtë se sa përgjegjësia